sepse përveç censit i cili zgjati 6 javë në teren, u pasua një nga një anketë pas censit. Për që në një një përgjegjësia dhe që të dasherën dhe të pjesë. Po, dasherojmë. Dhe normalisht anketa u kryen për udhën 9-10 orë dhe instatit i është dashur nga janari deri në qershor të formozoj gjithë datasetet, të krye përpunimin, procesimin në rekord më rekord të 2.4 milion shqiptarve për të pasur përputhshmërinë dhe cilësinë e duhur të të dhënave. Atëherë, në qershor. E kuptoj. Pas censit, çfarë pse duhet kjo anketa pas censit? Atëherë, në një ndjesin për ta procesuar pyetjen. A janë zbuluar pa rregullsi gjatë fazës parë që janë rregulluar nga pas cens? Po, të seroj. Çdo cens kudo që kryhet, duke qenë shumë madhor dhe kompleks, normalisht ka një nuk është e pashmangshme një gabime të mundshme. Atëherë për për certifikuar dhe për vlerësuar cilësinë e mbulimit të censit, përdoret një instrument i më i fuqishëm, është anketa pas cens. Instati nuk e kryen për të parë, është kryer në censin paraardhës, në ato 2011-s, dhe pikërisht nëpërmjet këtij vërtetimi pas censit që kryhet direkt pas përfundimit të censit, rezultatet treguan për një mbulim shumë të mirë të censit të vitit 2023. Rreth 97% e individëve ishin mbuluar në cens dhe 97.8 njësive ekonomike familjare janë mbuluar gjatë censit në terren. E kuptoj, por a ka pasur gabime apo jo? Gabimet janë disa llojësh, janë gabime minimaliste duke pasur parasysh. Por ti përgjithsaksuar dhe për të thënë pra, kë mund quhem gabim? Gabim në dhënien e moshës, me një diferencë 6 mujore, një vit specifikisht për moshat e mëdha. Pra, gabime mund të jetë në moshë, jo tek numër, pra. Jo në numër total. Nëse ne flasim 97% është mbuluar, llogaria është shumë e thjeshtë për të kuptuar që është mbuluar 97% e popullsisë së numëruar në censin e 2023-shit. E kuptoj. Metodologjia që është përdorur për gjithë këtë gjë, ku ka ndryshuar nga 2011-a, çfarë ka pasur ndryshe këtë vit? Normalisht elaborohet pyetësori, në thelbi në fokus janë pa ato për llogaritje pa jo qasje, por normalisht mund të janë shtuar disa pyetje më shumë për të pasur një gamë të gjerë tregusish si për individët, si për banesat dhe ndërtesat në Shqipëri, ashtu edhe për karakteristikat sociodemografike të individëve. Më lëmuri, duhet të pyes personalisht, ka një gjë që ka habitur juve si njëri që merri me shifra, me statistika, një gjë që juve ju ka surprizuar? Ka diçka personalisht po e pyes. A nuk po them për mirë apo për keq, një edhe rezultatet e pascensit më kanë surprizuar që kanë treguar një punë shumë të mirë të kryer nga anketuesit për izvërtetës, sepse tashmë ne e dim që të kryesh anketuesin në terren është shumë e vështirë për të pasur bashkëpunim dhe komunikim me familjen. Po them ndjesim mund të pres. E kam parë personalisht sepse për Euronews sapo nisi censi, un kam bërë një dokumentar zgjeruar në pushtet, një nga zonat më të nxehta që ka qenë atë kohë që vijon sërish me debate, por janë debate që nuk na përfshin ne, janë debate mes Maqedonisë Veriut dhe Bullgarisë. Dhe realisht e kam parë punën e anketuesve në disa raste dhe mos pasin e numrit dur të anketuesve. Pra edhe mos pasin e fuqisë së dur në numër për të bërë anketat, bënde që këta njerëz që ishin pothuajse gjithë ditën në terren dhe për këtë meritojnë një mirënjohje. Po, përse për këtë numrit kanë qenë shumë të mirë mbuluar, normalisht terreni Shqipërisë. Sa më shumë të jenë aq më mirë, është. Patjetër, normalisht ne kemi përllogaritur një numër caktuar anketuesit referuar dhe normës ditore. Relievi i Shqipërisë dihet si është dhe zonat janë shumë të thella, për këtë jam dakord me ju, por normalisht të gjithë anketuesit kanë pasur normë të caktuar ekuivalente pak a shumë në raport me popullsinë për zonën që ata kanë qenë. Problematike, kush ka qenë? Në pas sens, po pyesën pjesën